Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet të gjithë qytetarëve, bizneseve të jenë kujdesshëm në zbatimin e rregullave të higjienës, distancimit fizik dhe vendosjes së maskës. Maskat janë domosdoshmëri për të mbajtur kudo në ambientet mbyllura, në spitale, qendra shëndetësore, dyqane, supermarkete, parukeri, taksi, ambiente pune, zyra shërbimesh. Kujtojmë dhe njëherë se çdo rast i identifikuar pozitiv duhet vetë izolohet dhe se shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Aktualisht në Spitalin Infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 185 pacientë, 15 janë në terapi intensive, 6 raste janë të intubuar. Ju informojmë se 24 orët e fundit, me gjithë përpjekjen e stafit mjekësor, këtë betejë të ashpër ndaj COVID-19 nuk e kanë fituar një 64 vjeçar nga Korça dhe 3 qytetar nga Tirana, 71 vjeç, 81 vjeç dhe 89 vjeç. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve. Janë kryer në 24 orët e fundit në nivel kombëtar 844 testime dhe janë konfirmuar 159 të raste me SARS-CoV-2. Rastet janë përkatësisht në Bashkinë Tiranë 68 qytetar, 14 në Durrës, 13 në Elbasan, 11 në Shkodër, 9 në Berat, nga 6 qytetar në Kruj, Gjirokastër, 5 në Pogradec, 3 në Korçë, nga 2 raste të reja në Kurbin, Kukës, Has, Kavaj, Kamës, Dibër, Bulqis, Gramsh, Maliq, nga një rast në Devoll, Lezh, Librazhd, Peqin, Kuçov dhe Vorë. Në 24 orët e fundit, janë shëruar 52 qytetarë dhe kanë çuar numrin total të shëruarve nga fillimi i epidemisë në 6.920 raste. Të nderuar qytetarë, nëse keni shenja të ngjashme me SARS-CoV-2, ju lutem drejtoni numrit urgjencës kombëtare 127. Nëse keni shqetësime psikologjike, keni pyetje ndaj COVID-19 dhe doni të kontaktoni mjekun e familjes, drejtoni linjës së gjelbër 0800 40 40.